Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Morea Basha, jemi në kullën e Isa Boletinit. Unë jam mirë kur është mirë Shqipnia, kështu tha Isa Boletini. Isa Boletini është një nga emrat më të njohur në rrafshin historik për të gjithë kombin shqiptar. Isa Boletini është një nga patriotët më të mëdhenj që ka jetuar në truet shqiptare. Ai ka udhëhequr luftën shqiptare për vite të tëra. Kjo që po e shihni këtu është kulla e Isa Boletinit. Kjo kullë, përveç se ka rezistuar luftrat e ndryshme, ka shërbyer edhe si shkollë. Me mua në intervistë është nipi i Isa Boletinit, Gazmend Boletini. A Gazmend, a mund të na tregosh historiku në kësaj kulle? Së pari mirë se kjo në Boletin Morea, edhe besojmë gjatë këtyre minutazhave, do të përpiqemi të tregojmë në pika shkurta për historikun e Boletinit dhe familjes Boletini. E vërtet është që kompleksi kullave të sa Boletinit është në tërsi vjetër, qysh edhe nga jo periuda kur partë e mi nga kanon nga fshati i Sneq, dhe të thot janë fshati tani maj madhi Republikën e Kosovës, dhe këtu kanon stërgjysh e Isës, këtu janë vendos, dhe këtu e kanë fillu jetën, sepse këtu pastaj edhe zhvillu fshati, për arsye sepse nanën tjetër të Boletinit gjindet edhe ka qenë fabrika e gurve, dhe të taj guri i familjes tonë, apo i majdanit ka qeni njoftën për gurë të mulleve. Dhe 5 generatat e familjes kam punu me këtë guri, dhe të nga stërgjyshi Isës, babgjyshi Isës, baba Isës, Isa dhe djemte Isës, dhe të kjo ka qenë burimi kryesor apo biznesi që është villu në atë ku. Edhe mendoj se kjo kam betë, tërsi e vjetër, pse po e thëmë këtë, sepse gjurët e sajna janë akoma të freskëta nga të luftime, ato rezistenca që në botë qysh edhe në konë ma vonë të Isa Boletinit. Kompleksi mrenda oborit është i vjetër në tërsi, pra po e thëmë, sepse kë guri malë që gjindet pra nesh, pas të e në dy kullat, kulla e burave dhe kulla e grave, apo kulla e zjarë që quhet, në vitin 2005 është restauru nga Ministria Kulturës dhe do të thëtë pjesë vitale të saj ende kanë betë të gjalla, përveç se kulla e burave e vjetra, kjo e renumja, e cila është ndjek 6 herë në kohën, do të thëtë dhe gërmadat e saj, apo burët e mlejtë sajna kanë betë akoma, dëshmi e luftave që dhe t'i ka bujë sa Boletini këtu në Boletin. Kurse pjo kula pas nesh, kula e zjarit apo e grave, kjo është ndërtu ma vonë vitin 1900, para vitit 1912, është me gur autokton vendit Boletinit, dhe këtu familja ka njetu deri në vitin 1926. Pas taj regjimi komunist, njësoj kohë, neve nga kanë dëbu si familje, nga kanë shpal armes, kanë bu konfiskimin e pasuris, dhe qysh nga jo kohë, ne më nuk imi jetu në Boletin. Dhe pas luftës e fundit e Kosovës, dhe tëtë vitin 2005, kompleksi kullave të Isa Boletinit, dhe tëtë është marrë në bisipër nga qeveria Kosovës, kryesisht nga Ministria Kulturës, i cila financohet dhe mbikëqyret nga jo. Në cilën kohë kjo kullë ka shërbyer si shkollë? Fakt, ne dim, kombi jonë, kombi shqiptar, nuk kemi pas drejta të hapjeve shkollave shqipe, apo të hapjeve fabrikave, apo institucioneve tona në gjuhën shqipe, dhe ajë
për herë parë e hap shkollën Shqipe në vitet 1899, bashkë këtë oborin ku jemi ne sot, dhe mësusi parë ka qenë Hoxha Hafiz Imer Efendiu nga Zhabari apo Rethina Mitrovicës. Hoxha kishte qenë patriot i madh, isa e ka pru këtu në bulletin, përveç papës që ja ka dhënë, ja ka ekë edhe gjitha shpenzimet mujore. Dhe përveç thmive të isa bulletinit, a i ka mësu dhe thmi të reoneve të ndryshme që i kemi parat këtu. Dhe tënë nga jo ko, daton edhe shkolla në bulletin. Ne kemi bo shumë hulumtime edhe me Ministrinë Arsimit të Republikës së Kosovës, kemi disa vende, si kur që është kisha katolike shqiptare në Stubull Tepërm, familtar të kësaj kishe vite 1897, kishin hapën shkrim leximin për thmita asajane, mirë për nuk ka qenë shkollë zyrtare, kurse kula i sa bulletinit është ndru në një shkollë, do të thot e ka tregu me një fjalë vizionin e ti për tarmën e poplit ton, se vetëm me edukim edhe me lexim mund të arrim edhe ma shumë. Sa fëmijë ka pasur Isa bulletini? Isa i ka pas 9 djem dhe 5 vajza, gjithsej 14 fëmijë, ka qeni njëri që i ka dash fëmijët jashtëzakonisht shumë, mirë po që jeta ti, do të të tërë jetë ati, ka qenë i lidhën për qështjën komptare, ajë do të të vazhdimisht ka qenë me luptime, me beteja, atje ku e ka kërku vendin e voja. A Gjigazmen, a ka lindur edhe Isa bulletini në këtë ku? Po, Moreja. Isa ka lindur në dy epoka shumë transishme të historisë tonë komptare, në epokën lidhje shqiptare të Prizrenit dhe në epokën e pavarësisë Shqipërisë. A i ka din këto në bulletin, vite 1864 në 17 janar, dhe mirë po jeta ve pra ti është lidhë ngësht për qashtin këmptare, qysh nga mosh arinore, a i ka qenë pjesë mars, dhe të thëtë qysh nga beteja Shlivovës, e derit e pavarësia Shqipërisë dhe pasaj, a i ka qenë përveç që ka dhonë një kontribut madh patriotik, ka qenë edhe arsimdash si madhë. A mund të nga të regësh ndo një refem interesant për fëmijët e kësaj kule? Fakt është një refem i cilin e kam dëgju edhe nga hala e babit tim, gjësisht nga vajza i sa bulletinit, ku ajo të regën, hala Shehide, dhe tishën duke lozër me motrën halën a jetë këtu në obor, dhe një moment të tërë baba do të tisa, erë me njerëzit e ti dhe ne duke lozër e pëtëshim një një tjetërën, ku shë kë njerën kalli që ka ardhë? Dhe ajo ma këthej, tha, si, tha, nuk për njef, thët, kjo është daja, dhe thët, këtu mund është me pa, sa pak Isa ka ndajt në shtëpi, mirë po dhe kur ka ndajt në shtëpi, është smal me familjar. Një rast bile me thët, në Stambol, thët, edhe në jam thët njeri, edhe në kam shtëpi, edhe në kam qef, me najtë sa ma shumë me familjarët e mi, po ja që nevoja edhe koa edhe kombi po mlypë. Kjo është ajo që ka e ka dorë gjithmonë. Fakt Isa si familjë kur ka qenë, dhe të duke lozë me vlamerin ti këtu në albërë, dhe si familjë që është kanë qenë, dhe a guzën thët me qitë, thët gishtin në cëngë, thët po, e qëtë gishtin dhe vlavi ti ja put me sëpatë. Edhe shtu që a i ka met një prej shenjave që Isa bulletini është identifiku të rjetën. Edhe momentin kër e kemi gjvaros në Podgoricë, varet e ti është identifiku që se ka gishtin e tretë të dorës e majtë. Fakt, si fëmi dhe të thët a i dhe të thët e ka marë atë patriotizmen apo dhëzimin është marë nga familja ti dhe kështu si vogël. Dhe të si shumë i ri, 17 vjeqë, me vlavin e ti ka marrë pjesë në betejnë e Shlivovës a për Ferizajt, me 22 prejlë 1881 dhe qysh nga kjo betej, ajë dhe të 35 vjetë nuk i ka ndoj luftat për shlirim dhe bashkim komtar. A
A Gjigazmend, çfarë mesazhe keni për fëmijët të cilët ende nuk e kanë vizituar këtë kull? Mesazhi im për fëmijët, për ata që vinë a vizitojnë, për ata që akoma janë të vegjël dhe nuk kanë pas rastin të vinë, ne kemi shumë misafirë, sidomos ditë të verës, kur bashkëdhetarët tanë vinë nga gjitha viset, gjithë bota. Dhe kur e vizitojmë këtu ndaj boletinin, i shohë të fëmijë që shfaqë në interesim, sepse vetë këtu objekti është shumë tërheks për me shfaqë interesimin për historikën e familës boletinit, gjithsesi i sa boletinit. Mesazhi im është, do të thotë, sepse ne du të njoftohemi, edhe ne kur kam qenë i vogël, babi im ka rrëfy për historinë e kombit shqiptar, pastaj më ka njoftu edhe për historikën e familës, të isa boletinit, ku edhe ne sot, brez pas brezi, e tregojmë këtë histori, por fëmit, ne du të jemi krenar, sepse kemi edhe shumë vende historike ku kombi jonë identifikohet, e kemi këto, e kam shembull në Kosovë, si në boletin, si lidhja Prizrenit, apo në Shqipëri, ku është Shkodra, Kruja, Vlora. Pastaj janë edhe shumë pjesë të vjetra këtu në Kosovë, qysh janë Ilero-Dardane, të asaj kohë, ku ne dhëtë të dimë se kush jemi. Pra ndaj edhe bota të na kuptan historinë tonë, të na emësëm historinë tonë. Vendet historike, pa dyshim, dhëtë i dërgojmë prendrit fëmijët. Është nevojshme të njoftohu me historinë e kombit shqiptar, nuk e thamë vetëm në boletin. Por boletini është fakt se boletini, historia e boletinit e ka përmbush flet e historisë tonë kombëtare. Dhe mendoj se këtu kur vinë edhe shkollat fëmijët, kur i binë mësuesit apo prindrit, besoj që kënaqen dhe edhe të ka ndodhë që nxënësit që kanë ardhur me shkolla, kur kanë shku në shtëpi, u kanë tregu prindve të vetë, e kanë dëgju këtë histori për isa boletinin, kanë ndodhë që kanë ardhur prapë me prindët e tyre, dhe kështu që gjithëherë kemi misafirë. Tabela janë në pikat të shkurta, cila përmban historikën, jetën dhe veprën e familjes boletinit dhe të isa boletinit. Dhe tëtë kemi fillu me fotografin nga Majdani, dikur ish fabrika e familjes tonë. Dhe tëtë guri Majdanit ka qeni njoftën për gurët e molenit. Dhe kemi vazhdu pastaj me kullën, sepse mbranda kësoj kule, familja jo ka njëtu dhere vitin 1926 dhe pas vitit 1926 kjo kule është transferu në shkollë filore dhe tëtë dhe mësus laminem të asoj kohë kanë japë mësim këtu në boletin dhe dhe tëtë për fatë mirë sëtë kemi që nga kjo kule, nga kjo shkollë dhe tëtë kanë dalë profesor universitar, profesor, doktor, advokat, dhe deputet në parlamentin e Kosovës kemi pas. A Gjigazmend, ku ka qenë klasa? Klasa, po mendoj, kanë qenë dhomat natë, dhomat që dikur kanë qenë dhomat e banimi, sepse këtu mbranda ka një ndryshim i vogël, kanë qenë dhomat e ndame, pastaj një kemi rënu muret që për vizitorët të ketë një hapsirë e nevojshme që mos ketë ngushtica, kurse mësimi është majtë në katin e dy të kullës, i kemi akoma gjallë leqët, tani janë
kogja mos të shtyrë, cilët e mbajnë në mend edhe mësuset më të hershëm, cili kanë vëmë se ka pas mësus edhe nga Shqipëria. Tre gocë që ka qenë një mësus nga Salil Hyka nga Kavaja, nga qyteti Kavaja, se cili kur mbyllët kufiri Kosovë dhe ish Jugoslavi, a i ka mbetë në Kosovë dhe kishtë arë me dhëmë në sënë të si mësus, dhe më avon regjimi komunistë kishtë pushkatu a përbinjerës e trepqës, se sëpse kënë se ajë me pretendim për mësën fëmijë për Shqipërinë. Dhe me këtë pretendim edhe e kamratë. Shikues të nderuar, shpresoj që ju pëlqej e terasoj për këtë kullës së isha bulletinit. Miru pofshën nga humoria Bosha në videot e arshme.